Gjykata e Tiranës vendosi arrest me burg me afat 35 ditor për efektivin e Reneas, Giulio Lici, i cili u kap nga policia me 1 kg kokain në zonën e ndroqit në Tiranë. Tokat e Zeza vendosin gjithashtu arrest me burg për Dedni Manin, ndërsa është lënë arrest shtëpie Luangaçi. Avokati efektivi të Reneas tha se klienti i tij e mori në makinë Dedni Manin pasi ishte i moshuar. Sipas tij, Lici nuk e njihte më herët të dy personat. Rezulton e provuar që nuk ka asnjë lloj njohje, asnjë lloj komunikimi dhe nuk në edhe nga kyrja e aparateve të celularit nuk rezulton që të jetë numri në telefonin e të mbrojturit premeje, të jetë numri i dedës apo i personit tjetër. Edhe gjatë dëshmisë përpara hetuesve, Dedni Mani mori përgjegjësi mbi lëndë narkotike. Ai deklaroi se nuk e njihte më herët efektivin e policisë, por kishte bërë autostop në rrugë dhe ai e kishte marrë në mjetin e tij, teksa po kthehej nga fieri drejt Tiranës. Nimani sqaroi se Liçi nuk kishte djeni për lëndë narkotike dhe po ashtu as taksisti Luangaçi. Nimani kërkoi taksistit që ta priste në rrugën e ndroqit, në mënyrë që ai të mos merrte vesh për 1 kg kokainë që e kishte bler tek zona e plepave në Durrës. Një pjesë të rrugës ai e bëri me makinën e rastit të efektivit të Reneas, me të cilin bërriti deri tek taksia. Aty ndërhyri policia dhe i arrestoi të tre personat.